Arsimit dhe Sportit Lindita Nikolla prezantoi sot draftin për arsimin e lartë në Komisionin e Edukimit dhe Mjetet e Informimit Publik. Gjatë fjalës së saj në komision, ministri tha se nuk bën kompromis me cilësin. Sipas saj, ka marrë fund koha kur universitetet bëjnë sikur japin mësim. Skema e financimit të universiteteve, si të shtoj ajo, ndryshon në bazë të performancës, ligji që kanë qallur mjaft debate në mesin e akademikëve, por edhe vetë studentëve pritet i nënshtrohet ndryshimeve të reja. Kundërshtarët e ligjit thonë se drafti i qeverisë favorizon universitetin privat dhe parashikon rritje të tarifave për studentët e universiteteve publike. Sipas pedagogëve, universitetet kthehen në fondacione dhe paratë që i takojnë institucioneve publike i shpërndahen privatit, ndërsa diplomat njësohen. Ministre e Arsimit Lindita Nikolla ka theksuar se ky ligj vlerëson mundimin e studentëve dhe prindërve. Ministria nënvizon se ligji i ri ndryshon skemën e financimit, duke futur konceptin modern të financimit në bazë të performancës. Nikolla tha se ligji i ri vjen edhe në ndihmë të optimizmit të financave publike, sipas saj në këtë mënyrë do të optimizohet financimi publik për ata që kanë më shumë nevojë, duke gjeneruar ekselencën dhe të mirën publike. Nikolla tha se ky ligj nuk dërgon para publike në institucionet private, por e kundërta, shtyn privatin të financojë në sektorin publik. Paraditën e SHN-s u zhvillua në Tiranë dialogu mes qeverisë dhe bankave për zhvillimin e bujqësisë, ku ministri i bujqësisë Edmond Panariti u bëri thirrje bankave të maksimalizojnë financimin e bujqësisë në mënyrë që ky sektor të kthehet në lokomotivën e zhvillimit të ekonomisë shqiptare. Panariti nënvizoi se ende nuk jemi në gjendje të përballojmë kërkesat e tregut, edhe për ta bërë këtë duhet të rrisim ofertën, duke rritur investimet. Bujqësia është sektori që gjeneron më tepër punësim, janë 1.040.000 të punësuar në bujqësi, dhe kjo tregon potencial që ky sektor ka në punësim. Me hartën e re administrative, bujqësia nuk ka më dimension rural, por urban, shtoi ministri i bujqësisë. Nga ana e tij, ministri i ekonomisë Arben Ametaj vuri në dukje se bujqësia ka njohur zhvillime të konsiderueshme në dy vitet e fundit. Ka dështuar seanca e pajtimit mes ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri dhe kreut të grupit parlamentar të Partisë Demokratike Edi Paloka, i paditur nga ministri i Brendshëm për shpifje, nuk u paraqit në gjykatën e lartë ditën e hënë. Edhe në seancën e kaluar, Paloka nuk u paraqit në gjykatë, për shkak se posta nuk ja kishte dalë të njoftonte Palokën për procesin e hapur kundër tij. Ministri Tahiri shfrytëzoi mediat, jo vetëm për ta vënë në dieni deputetin demokrat, por edhe për ta këshilluar të mos ketë frikë nga drejtësia. Unë po prirem ta besoj që ai ka marrë njoftim, por shpresoj që seancën tjetër të marrë njoftim, të gjej kurajo, të vinë në gjykatë dhe të vërtetoj akuzat ndaj meje. Në të kundërt, duhet të mbaj përgjegjësi për akuzat që ka bërë ndaj meje, deklaroi Tahiri. Disa nga të vrarët në Kumanov janë ekzekutuar pasi janë dorëzuar tek policia maqedonase. Burime brenda Departamentit të Mjekësisë Ligjore në Prishtinë kanë thënë për mediat se në trupat e disa nga nën të vrarët në Kumanov janë gjetur edhe plumba e gëzoja granatash. Në bazë të gjetjeve vërtetohet se disa nga të vrarët janë ekzekutuar pasi të jenë dorëzuar autoriteteve maqedonase. Kjo është vërtetuar në bazë të përcaktimit të kohës së vdekjes. Ndoshta janë bërë lëshime, ndoshta ende nuk i kanë pasur mjetet e nevojshme për të bërë autopsinë, kanë thënë burimet brenda Departamentit të Mjekësisë Ligjore në Prishtinë. Por sipas këtyre burimeve, trupat e të vrarëve kanë qenë teje të dëmtuar, edhe Këshilli për Mbrojtjen e të Drejtave dhe Lirive të Njeriut përmes një komunikate për media kishin thënë se dyshon se disa nga nëntë shtetasit kosovar të vrarë në konfliktin në Kumanov janë vrarë pasi janë dorëzuar. Të dielën pasdite është bërë varrimi i Beg Rizajt në kompleksin memorial të Glojanit, ndërsa organizatat e dala nga lufta e ushtrisë çlirimtare të Kosovës kanë vendosur që 8 të vrarët e tjerë të varrosen në varrezat e dëshmorëve të kombit në Prishtinë ditën e martë. Në konfliktin armatosur të ndodhur në Kumanov janë vrarë 18 persona, prej të cilëve 8 policë dhe 10 nga grupi armatosur. 9 nga të vrarët janë nga Kosova, trupat e të cilëve u sollën nga Maqedonia mëngjesin e së premtes. Sot në Istanbul fillon punimet forumi i 6 global për rregullimin e energjisë, një aktivitet i organizuar nga Autoriteti Rregullativ i Tregut të Energjisë në Turqi. Forumi i 6 botëror për rregullimin e energjisë do të fillojë sot dhe do të përfundojë më 28 maj. Agjencia turke e lajmeve Anadolu Agency do të jetë sponsor i këtij evenimenti që mbahet në Istanbul për 4 ditë me radhë. Forumi do të organizohet nga Autoriteti Rregullativ i Tregut të Energjisë në Turqi. Bëhet e ditur se fokusi kryesor i këtij forumi do të jetë rregullimi i tregut të energjisë. Gjithashtu organizatorët bëjnë të ditur se forumi ka për qëllim të zhvillojë një qasje të përbashkët për rregullimin e tregut të energjisë, duke mbledhur së bashku drejtuesit e institucioneve rregullatore dhe përfaqësues nga vendet e zhvilluara dhe përfaqësuesit e vendeve në zhvillim.
Me sa duket afati 5 qershor kur Greqia duhet të shlyente borgjin FMN-s do të shtyhet dhe grekët kanë shpresën se kjo datë do të mund të zëvendësohet me një raund tjetër. Përmes një deklarate ministri i Brendshëm u shpreh se Athina nuk e ka ende gati shumën prej 1.6 miliard dollar, por në një intervistë për BBC-n, kolegu i tij, ministri grek i financave, tha se vendi po bën progres. Yanis Varoufakis u shpreh se Greqia ka punuar shumë për të përmbushur fundin e marrëveshjes me kreditorët e saj dhe tani ata janë në pritje që institucionet ndërkombëtare t'ia kthejnë këtë përpjekje në mënyrë reciproke. Qeveria greke, Bashkimi Evropian dhe FMN-ja kishin mbyllur negociatat për reformat ekonomike për rreth 4 muaj. Madje Unioni më herët pati paralajmëruar se nëse Athina nuk e përmbush pagesën e këstit jetik brenda datës 5 qershor, atëherë do të merren masa drastike që lidhen drejt për drejt me ekonominë e Greqisë. Kjo mund të shtyjë qeverinë greke që të lërë monedhën e përbashkët euro, fenomen i njohur ndryshe si Grexit. Por sipas ministrit të financave, kjo do të ishte një fatkeqësi për të gjithë. Greqia ka qenë e përjashtuar nga tregjet e bonove dhe me bllokimin e tanishëm Athina ka qenë në tentativa të vazhdueshme për të përmbushur detyrimet e borxhit dhe për të paguar pagat dhe pensionet e sektorit publik. Ish-kryeministri i Izraelit Ehud Olmert është dënuar me 8 muaj burg pasi akuzohet për mashtrim dhe tradhti. Ai është dënuar gjatë një rigjykimi në muajin mars pas akuzave se i ka marrë më shumë se 150 mijë dollar një biznesmeni amerikan. Ndërkaq avokatët e tij janë shprehur se do të apelojnë vendimin. Këtij dënimi i shtohet një dënim tjetër që mori gjatë vitit të kaluar prej 6 vjetësh teksa u akuzua për rishfet. Ehud Olmert ka qenë kryeministri i Izraelit nga viti 2006 deri në vitin 2009. Ai u detyrua të jap dorëheqjen mes akuzave për korrupsion, të cilat i dhanë fund edhe karrierës së tij politike. Mira mbështetës mbushën në rrugët e Madridit dhe të Barcelonës mbrëm në 24 maj duke celebruar fitoren e konsiderueshme të Podemos në zgjedhjet lokale të Spanjës. Vota kundër kryeministrit Mariano Rajoy është cilësuar në dëshkim nga populli për politikat e tij shtrënguese të implementuara në 4 vjet dhe gjithashtu për skandalet e korrupsionit që kanë përfshirë qeverinë e tij. Partia Popullore ka marrë rezultatin më të keq në këto 20 vite, duke shënuar edhe epokën më të pasigurt të koalicionit qeverisës. Lideri i Podemos, Pablo Iglesias, ju bashkë kua festës që është përtheu në rrugë së bashku me kryetaren e re të Madridit, Manuela Carmena. Një vit më parë, ata thanë se ne nuk mund të thyenim koalicionin bipartizan dhe se ne nuk do të ishim në gjendje të mposhnim Esperanza Aguirre dhe qeverinë e korrupsionit. Shumë faleminderit Manuela, shumë faleminderit Madrid që tregove se ne mundemi, tha Iglesias para turmës së entuziazmuar të mbështetësve. Teksa fitoria e Podemos është cilësuar historike, ardhmja e kryeministrit Rajoy tashmë duket e zymt, teksa partia e tij popullore mori rezultatin e saj më të keq në zgjedhjet komunale në të gjithë vendin që nga viti 1991. Edhe pse partia popullore mori më shumë vota se çdo parti tjetër me 27%, ajo humbi Madridin për herë të parë në 20 vjet dhe gjithashtu edhe bastionet të tjera përfshirë Valencian dhe Barcelonën. Podemos shpesh krahasohet me Partinë Radikale Greke të Alexis Tsipras, Syriza, e cila kohët e fundit ka zbutur tonet e ashpra dhe idet ekstremiste në lidhje me borgjin dhe stabilizimin e vendit. Fitoria e Podemos në Spanjë, fitoria e Dudas në Poloni dhe kryesimi i Syrizas në Greqi ka alarmuar Bashkimin Evropian, teksa ultranacionalistët po dominojnë gjithmonë më shumë vendet të Bashkimit Evropian.